Gomari shumë i madh. Gjë. Qika, a jeni gati të bojna një sfidë me rregullin e alfabetit? Ti ke më thonë një fjali me A, mandej ti vazhdon me B, edhe cila e humb qëtë lojë, e humb këtë lojën, mandej O, a hëngër sot buk? B, B, burr vjen sot? C, Cila je ti? Q, Qa bone sot? D, Dua të shkoj sot në Prizren. V, Dhurata e mirë është. E, E, sa bukur Prizreni. Ëmbëlsirë do të hë sot? me F, hajde. Flutra ka shumë në Prizren të bukura. G, Gomari shumë i madh. Gj, Gjithmonë do dalim kështu në Prizren. H, Hana është shumë e veçantë. I, I, sa bukur je bërë sot. J, Jeton në Gjakov? K, Kaloj bukur, ama nuk jetoj. L, L, lopa Lara Lara. Llapazan i madh je ti. M, M, molla e kuqe. N, Ne të gjithë dua të kënaqemi. Një, një, Një si gjithë. O, O, sa bukur që janë ke. P, P, do me thonë dyjat jeni kon kampionën që të lojtë fjalë, unë s'po di cilës me japë dhuratën, po dyjat e ndani bashkë dhe i keni 20 giga internet prej supersim.al. Urime dyjave. Faleminderit. Po, po. Edhe 20 euro, i gëzofshit. Faleminderit shumë. I gëzofshit, faleminderit shumë. Shkarkoj aplikacionin e Supersim edhe fitoj 1 GB internet.